Ti ke pasur e zgjo, 5 vjet pa ardhur në Vlorë, vetë se ke pasur probleme këta të Përputhen. Unë për këta të Përputhen qi motrën. Është i sharë nga ropta që gënjen. Si është, ore ti rrot kar, ore ti kar, mos thuash i shan nga ropta që Po pse thua ti, ja prap do mbush intrig. Or ti kar, aje kalama 5 vjet, ore. O mafje, po na detyro, se as s'kena pi, as kena. Po dëgjoni se detyro, po ti po më detyron mua tash mua. Po na detyron që me dal nga vetja bish me e dhimë. Ore beson publiku këto që thua ti. Ore rrot karim, so me fol me çunat, mos fol. Ore si na klas 4. Intriga me mua. Rrot ja shon nga rrot kari çun. Po si kalamar. A thua shoko, më bëj intriga. Po të them vetëm kaq. O ti baba, një minutë, po të një sekond, baba, kam vetëm një pyetje. O vlla, pse s'ke ardhur 5 vjet në Vlorë atëherë? Shiko. Ky është ky. Ku dëgjon çfarë bën ky? Unë këtë një vit kam që e njoh, ku e njoh? Po, po Dëgjoj një sekond. Vi 4 herë në vit në Shqipëri, në Vlorë. Edhe më kanë ngrënë pasar. Shiko, vi... Ik o vlla, ik. Mama nisi më live më vdek familja, rot. Unë. Po pse thua më ma nisni, o ma... Ore dhe ti, bëni intrigën ti ati. Po, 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 punë jam vlla jote.